Kanalet e ujrave të zeza në zonën e ishkonetës në durës janë këthyër në një shqetsim madhor, jo vetëm për banorët e zonës, por për këdo që kalon prantyre. E njëta situatë në gjdo stin të vitit, aroma e rëndë, cila ndihet letësisht nuk lejon askën të marë frymë lirisht. Sinaverës në të cilën temperaturat arin deri në 35 gradë Celsius, detyron banorët të qëndrojnë në shtëpime dyër e dritare të mbyllura. Kudo dhe gjdo dit diskutohet për mjedisin, për rëndësine ti si një nga faktorët që ndikon ndjeshëm në cilësine jetës e njerëzve, por ajo që ndodhë në të vërtet është krejt e ndryshme nga fjalët. Banorët e zonës janë të irituar për indiferencën e treguar ndërvite për këtë katastrofë mjedisore. Ata të regojnë se edhe kur është bërë pastrimi i këti kanali që ju shini në pamje, a i është bërë vetëm në si përfaqe, duke e këthyër kështu në zonë akoma edhe më të ndotur. Së so mundjet infektive në këtë zonë, të cilat vinë si pasoj e mungesës së higjenës, kanë bërë që disa fëmi të moshave të ndryshme të paracitën pranë spitalit rajonal për të marë shërbimin e nevoj shumë shëndetësor. Edhe jam i shesuar për këto kanalet e abura, për pasërti pa jeshtë, e ta kësa ndaj mbajnë. Pas të rrimë ndryqim këtu që dhe leqës ka, gjelëbërim. shiko të disa së ka të të tërë njërëzit për spitalet, kjo pa pas këtu më shkonjat, kanali, hapur, së mundi e Edhe në stinë në dimit jemi të përshqetsur ne, jo në stinë në verës që temperatura shkënë 20 gradë, në mjëtën më shkonjat, në mjëtë jara keqe, u qelbëm, përfundimisht u qelbëm. Gjitha ta i pagujmë, Gjitha detyrim e shtetit, shtetit se vejmë ujtim në zjarë. Zotrim, bami mund, kur është bërë për herë të fundit pastrimi i këti kanali? Pastrimi i këti kanali, sa përciptas, është bon para atë tre muish. Vetëm sa ka gry, se nuk e ka pastrua si gjënë kanalin, nuk ka një bjëllërus, nuk ka bon asë një lëj pastrimi, vetëm sa ka ngrynë, qik, e kam shtetë në kanalit, asë një gjënë. Televizioni Adrianete e ka trejtuar vazhdimisht këtë problem ka që të mpret për banorët e kësaj zone, pasi kanalet e ujrave të larta së bashku me kanalet ku bëhet derdhja e ujrave të zeza, prekin disa lagjet të rëndësishme të qytetit. Zonat periferike të qytetit vuaj njësër probleme shmjedisore dhe mungesa e zidhje së tyre e bënjetën e banorëve edhe më të vështirë.